Po për fat keq, diskutimi destruktiv që buroi nga këto lëvizje ende vazhdon. Vazhdon në forma nga më destruktivet ende sot këtu në Shqipëri. Nga protagonistë të cilët me luftën e shkuar jo vetëm nuk i lidh asgjë, po më keq se kaq. I lidh një nevojë e pa shpirt për të përfituar nga lufta, duke përpjekur që duke goditur luftën të godasin kundërshtarin e sotëm. Dhe në fakt, duke harruar atë që është në themelin e bashkëjetesës një sistem demokratik. Se në demokraci nuk ka armiq, demokraci ka vetëm kundërshtar. Një pak raste, njerëz apo grupime caktuara, në vend që të bëjnë luftën e tyre me armët e paqes, për Shqipërinë e sotme dhe të nesërme, bëjnë gjithçka mundet që të mbajnë gjallë, duke ushqyer në forma nga më të papranueshmet konfliktet e lindura mes shqiptarëve në luftë dhe të ushqyera për vite të tëra mbas luftës në funksion thjesht dhe vetëm të pushtetit. Denigrimi i papërgjegjshëm i luftës është vërtet një akt i ulët publik që gjen hapësirë për të shfaqur, rishfaqur në veprim thjesht dhe vetëm në funksion interesash që s'kan asgjë të përbashkët me interesin real për ta parë, për ta shkruar, për ta lexuar dhe për ta kuptuar historinë si një instrument në funksion të të ardhmes.